Njerëzit për tacë vinë me ide brillante. Për tacëja shpesh është frymëzimi i artit më të madh dhe kjo është gjëja që shtyn përparimin përpara. Telekomanda, ashensori, pelena, këto së bashku me shumë shpikje të tjera që e bëjnë jetën tonë shumë më të lehtë, u shfaqin vetëm sepse krijuesit e tyre po kërkonin një mënyrë për të përmirësuar jetën e njerëzve më dembel. Shihni disa krijues që nuk duan të bëjnë shumë punë.